Prej muajsh moneda evropiane ka pësuar rënje në nivele gati historike. Identifikimi i shkaqeve është me rëndësi për amortizimin e pasojave që mund të jap në aspektin afatgjatë. Do të diskutojmë në këtë hapësirë interviste për këtë çështje, por edhe krizën e çmimeve dhe përgjigjen e qeverisë ndaj saj me zonjën Suzana Guxholli, të cilën kam kënaqësi ta kem në këtë moment në këtë hapësirë të intervistës. Zonja Guxholli, prej muajsh valuta evropiane ka pësuar një trend rëndës, i cili është vënë duke veçanërisht përgjatë javëve të fushatës. Në gjykimin tuaj, cilat janë faktorët që mund të kenë ndikuar për rënjen apo zhvlerësimin e monedës evropiane? Rënja e euros, monedës evropiane, në këtë përmas dhe trendi është vetëm në Shqipëri për fakti. Dhe si gjithmonë këto fenomene të çuditshme, shfaqen në ato ekonomi ku ka faktor të padukshëm që ndikojnë fenomenin. Dhe në këtë rast, analizat zyrtare të bankës apo të qeverisë e mbështesin këtë fuqizim të lekut apo rënjën të monedës evropiane në rritjen e eksporteve, në rritjen e turizmit, në rritjen e investimeve tuaja e tjera etj. Dhe këto janë faktorë teorikisht që në ekonominë dhe nuk është se nuk kanë pasur një lloj influence në Shqipëri. Por po ti referoni rritjes ekonomike, inflacionit, pra po ta shikojmë më gjerë panorama, shohim që nuk janë të mjaftueshme tregusit që dëshmojnë këto lloj rritjes që përmenden nga aktorët zyrtarë. Atëherë më njëherë të shkon vendi që këtu ka faktorë të tjerë të fshehur, dhe që janë thënë shpesh nga specialistët, nga profesionistët dhe ekspertët, që janë paraja e zezë që vinë në Shqipëri dhe ekonomia informale. Dhe mbasi thuhet kjo, më njëherë të shkon vendi që ky kërcim i lekut, i forcimit të lekut dhe kjo rënje kaq drastike pra e euros, kuptohet që në përmasa kaq të mëdha mund të ndikohet vetëm nga ky shkak. Dhe ne e dim, kemi dhe sektor që e tregojnë të dhe ndërtimi i shkret ka njohën e zezë që atje pastrohen para, pra atje është një nga vendet ku hyn paraja informale, dhe kjo është e vërtet, por kjo do të thotë për gjithë bizneset e ndërtimit dhe gjithë sektorit. Sigurisht, por ka vende të cilat i krijojnë këto mundësi. Në fakt, po në sektorin e shitjes të apartamenteve dhe këtu është një burim i cili lejon futjen e monedhës euro, pra blerja kesh është futja e euros. Pra, po të shikojmë tregun e paras, kemi më shumë monedhë euro të ofruar, se sa ka kërkesë për këto. Dhe në këtë rast, qeveria dhe banka janë dy aktorët kryesor që kanë në dorë, si thuash, ekuilibrimin dhe ndërhyrjen për të zbutur pak këto efekte negative, ka dhe efekte pozitive që përmenden, por ka shumë efekte negative të cilat fshihen. Para se të ndalim mi aty dhe në mbështetje të argumentit tuaj, në identifikimin e faktorve apo shkaqeve që mund të kenë ndikuar, për periudhën një vjeçare, konkretisht deri në prill të vitit 2023, kanë qenë në qarkullim gati 8.7 miliard euro. Duke i zbritur kësaj vlere, të gjitha ato shkaqet apo faktorët e rënditur nga Ministria Financave apo Banka e Shqipërisë, siç janë remitancat, investimet e huaja, vlerja e valutave nga Banka e Shqipërisë apo të ardhurat nga turizmi, sërish janë rreth 800 milion euro, të cilat kanë qenë në qarkullim dhe burimi të cilave nuk dihet. Do me thënë, logaritjet unë prapë them që nuk mund të arrin të kapin dhe të bëjnë të dukshme shumën e paras së zezë që vjen me kanale informale të pa deklaruara këtu tek ne. Kështu që kjo logaritje jep një ide të prekshme, të dukshme, me shifra që... Jo, është një fakt, është një fakt. Shiko, kjo është një gjë që sa do të që të flasim ne, sa do të mundohemi të maskojmë ne këtë edim, e shohim me prekim për ditë. Sepse në qofë se do ishte që ekonomia shqiptare po shpërthente, do kishte këtë lulzim, do të ishim dhe ne shumë më mirë. Në xhepat tona do të kishte më shumë para, standardet e jetesës do ishin më të mira, njerëzit nuk do të largoheshin nga vendi, nuk do të emigronin, nuk do të iknin specialistët, nuk do të iknin të rinj. Prandaj, shpjegimi i kësaj situate të deformuar, i këti treg ose i këtyre tregjeve të deformuar, e ka zana fillën në paran, në ekonominë informale dhe në paran e zezë. Kështu që kjo nuk do shumë mend apo vrojtim për ta thënë. Ndërkohë, një fenomen i çuditshëm po ashtu ka qenë edhe pas zgjedhjeve. Me njëherë, pas përfundimit të zgjedhjeve, kemi pasur një trend rritës të valutës evropiane.
është e vërtet dhe unë doja ta thoja këtë se më ra në sy, po dhe kjo është normale. Tre gjet janë shumë nazik, shumë të ndjeshëm, sentimental po ta them në thonjza, ndaj çdo dukurie, ndaj çdo ngjarjeje. Kështu që gjatë po, nga ana tjetër ka dhe faktor material të dukshëm që zgjedhjet të rritën në shpenzimet për fushat, që dhe kjo është një para e hedhur më shumë në rrugë informale sepse partitë nuk i deklarojnë totalisht parat të cilat përdoren për fushat, edhe emocioni që u pale çdo bëhet dhe në atë kohë kemi rritje të inflacionit dhe të forcimit të lekut, por menjëherë sapo qetësohet, mbaron ngjarja, atëherë tregjet fillojnë përsëri të forcat fillojnë të veprojnë edhe fillojnë zbresin atë që është kursi ose që është prurja, oferta dhe kërkesa, një ekuilibër që e vendosin ato vetë. Është e vërtet që në treg është kërkesa oferta dhe në tregun e këmbimit, në valutorin, sepse kjo është zgjedhur si politikë monetare nga Banka Qendrore e Shqipërisë. Por të mos harojmë që Banka Qendrore e Shqipërisë dhe qeveria janë dy aktorët kryesor dhe faktorët të cilët mbikëqyrin këto tregje dhe kanë mundësi me ndërhyrje të rregullojnë imperfeksionet apo deformacionet që vijnë nga shkaqe të jashme, jo ligjore dhe jo normale. Para se të ndalemi tek ndërhyrja, që qeveria ka bërë edhe masat që kanë ndërmarrë sa efektive mund të jenë, sepse ka ndërmarrë dy masa të publikuara disa ditë më parë në fakt nga Ministria e Financave, por para se ndalemi aty duhet ndalemi tek aspektet negative, si ndikon negativisht, pra cilët penalizohen nga ky zhvlerësim i valutës evropiane. Përmendë pak më herët që ka edhe që përfitojnë, por ama pjesa më e madhe dëmtohen. Është vërtet. Preken. Nga kjo... Dhe s'kam nevoj të them unë përgjigjen se e kanë thënë vetë ata të dëmtuarit që janë eksportuesit. Eksportuesit janë prekur në mënyrë direkte nga situata, sepse ata shesin në euro dhe shpenzojnë në lek. Kështu që paraja që ata shpenzojnë në të njëjtën njësi të kohës është shumë më pak se sa nga ajo të cilën japin. Duke patur parasysh që eksportuesët nuk janë bizneset mëdhaje, janë bizneset vogla, të cilat marzhin e fitimit nuk e kanë shumë të madh, ndikimi i këtyre faktorve menjëherë i godet dhe i çon në vështirësi financiare dhe ndonjëherë edhe në falimentim. Dhe me çthuhet, industria e prodhimit, që është shumë e vogël këtu ne, nga raportimet që bëjnë shoqatat dhe ata vetë, ka humbur rreth 200 milion nga transakcionet vetëm të javës së fundit, dhe kuptohet që kësaj situate të kursit të këmbimit i shtohet inflacioni, i shtohet situata e ngarkuar politike që ishin zgjedhjet që sapo mbaruan, i shtohen masat e qeverisë të cilat janë masa të fushatës ose propagandë fushate, siç është rritja e pagave, që do të thonë rritje kostosh për to, i shtohet rritja e çmimeve nga rritja që ka ndodhur kriza botërore që patjetër ka sjell ndikime edhe këtu tek ne, lufta në Ukrainë etj etj. Kështu që situata për një numër të madh biznesesh është shumë e rëndë, veçanërisht për eksportuesit. Vërtet importuesit kanë fituar sepse ata kanë të kundërtën gjithmonë, sepse ata marrin pa më të ulët edhe kanë mundësi e kthejnë në lek këtu me shtojnë parat. Po kështu edhe depozitusit. Ata që janë në lek kanë fituar kursimet, ndërsa ato që janë në euro kanë humbur. Por në euro janë gati gjysma e depozitave shqiptare. Kështu që i bie gjysma e popullsisë teorikisht duket sikur ka fituar dhe gjysma është penalizuar. Veç kësaj, ky ndryshim bën duket sikur i shton investimet e huaja direkte, po në fakt kur ato fillojnë operojnë këtu në Shqipëri dhe ato duhet të nxjerrin mallë dhe për ata është humbi, ato biznese që hynë në sektorët që mund të eksportojnë dhe për ata është humbi. Veç kësaj, Banka e Shqipërisë, po bizneset e vogla këtu hynë pak shërbimi apo prodhuese. Po fasonet janë më të dukshmit dhe ata e kanë ngritur zërin ka kohë. Pastaj edhe rritja e pagës minimale etj etj, rritja e çmimit të energjisë etj etj i ka dërmuar fare. Banka e Shqipërisë ka nxori obligacionet në lek.
Dhe kjo shtoi kjo bëri që sasia e lekëve në qarkullim, që është e pakët e pamjaftueshme, që sjell këtë diferencë të madhe në kursin e këmbimit, pra në forcimin e lekut dhe dobësimin e euros, kontribuoi në këtë, sepse kërkoi borx duke nxjerr obligacione 15 vjeçare, pra mori borx nga tregu i brendshëm në lek, paksoi edhe më tepër parat në lek në vend që ti kthente këto obligacione në euro dhe të zvoglonte sasinë e parave eurove në qarkullim që kanë hyrë në rrugë legale dhe jo ilegale. Një politikë e gabuar? Po, në këto momente ata duhet jenë shumë të kujdesshëm dhe mos operojnë vetëm në një drejtim, sepse banka është aktor i politikave dhe lojtari i politikave monetare në çdo vend. Dhe në këto kushte, kur shef se si po performon ekonomia, patjetër duhet të përdori të ekuilibruara të gjitha mekanizmat dhe levat që ajo ka. Në përgjithësi, Banka e Shqipërisë ka ndikuar pozitivisht në politikat monetare dhe ka reaguar në drejtimin e dur. Por përcjellja e politikave monetare të Bankës Qendrore, të bankat e nivelit 2 dhe efekti që ka në ekonomi dhe tek popullsia ka qenë më ngadalë dhe shumë më pak i ndjeshëm, i prekshëm. Dhe po kështu banka tash i ka rritur normën e interesit, sepse është inflacioni që e detyron, është një mas që mbar bota e përdor në këto lloj rastesh, por kjo nga një anë me rritje çmimesh, nga ana tjetër edhe me norma më të larta. Por nga ana tjetër banka duhet shofi dhe këtë dhe kursin e këmbimit, se dhe kursi i këmbimit sjell efekte negative që i përmendëm pak më parë në ekonomi, prandaj duhet të përdori dhe ato leva për situata jo tradicionale, jo normale, siç është paraja helikopter, apo tërheqja në forma të ndryshme, marrja e uhave në euro, në vend që të jetë në lek, në mënyrë që të paksoj sasinë në qarkullim. Kuptohet, këto janë politika ose mekanizma të përkohshme, po që mbase banka duhet t'i konsideroj në mënyrë që efekti tek bizneset dhe tek individët të jetë sa më i vogël i kësaj krize të madhe. Ndërkohë, si keni parë masat e ndërmarra nga Ministria e Financave në përgjigje të situatës së krijuar? Ka vendosur që të ngrihet tatim fitimin për bizneset, po ashtu edhe të përshpejtoj rimbursimin e faturave të TBSH-s. Janë efektive këto masa në aspektin afatgjat, apo janë një zgjidhje, le të themi, për problemin momentalisht edhe nuk i shërbejnë zgjidhjes? Në një farë mënyrë ju në pyetje e dhatë pjesërisht përgjigjen. Është e vërtet që këto masa nuk mund të themi që nuk ndihmojnë dhe nuk lehtësojnë situatën. Po është si puna e marrjes Advilit apo të aspirinës kur ke dhimbje, që ajo vetëm të bën të ndihesh më pak efektet me, por se kuron problemin, prandaj për këtë, siç përmenda pak më parë, duhen politika dhe bashkëpunimi integruar, politika monetare, politika dhe aksione fiskale nga qeveria. Dhe kuptohet, fushata është akoma e rëndon akoma më tepër situatën ekonomike dhe të gjitha hapat që ndërmerren, të cilat janë në përgjithësi momentale, afatshkurtra, për të kaluar, për të kapërcyer momentin. Dhe kjo është një nga fatkeqësitë dhe një nga dobësitë e të gjitha qeverive dhe drejtimeve që ato kanë ofruar. Mospatja e parasyshe objektivave afatmesëm ose pasojave afatmesëm dhe afatgjata të reformave dhe politikave që ato ndërmarrin sjellin këtu në këtë gjendje. Nga ana tjetër, për të shkëputur pak, por sigurisht jemi duke analizuar gjithë situatën ekonomike. Qeveria ka vendosur që në harkun e një viti të rris pagën minimale 3 herë. Si konsideroni këto lëvizje? Janë lëvizje të studiuara nga ana e qeverisë dhe sa në vështirësi e vendosin biznesin, veçanërisht kur bëhen në muajin e 4? Patjetër që në muajin prill. Patjetër që këto janë kolpo goditje politika elektorale, sepse kjo ndodhi pikërisht në prag të zgjedhjeve lokale për të entuziazmuar votusin me premtime që edhe mbahen dhe nuk mbahen. Është e padiskutueshme që nuk është bërë studim, se asnjë nga aktorët nuk është thirrur për mendim dhe nuk është bërë një studim për të parë se si ndikohen të gjithë me radhë nga kjo rritje pagash. Kuptohet, rritja e pagave
nuk ka njeri që nuk e thot, që është një gjë e mirë, sepse rrit të ardhurat në xhepat e familjeve, të familjarëve dhe njëkohësisht rrit standardin e jetesës. Por si bëhet kjo dhe sa fuqi ka ekonomia dhe biznesi ta përballojë atë, sepse në afat shkurtër sill një shkatërim në drejtime të tjera që në efekt spiral, pastaj në fakt atë efekt ngritës nga fenomene të tjera ekonomike si inflacioni, falimentimi i bizneseve tjere bën të papërballueshëm dhe të paefektshëm. Dhe në fakt edhe analizat që bëjnë organizmat ndërkombëtare si Banka Botërore, Fondi Monetar etj. Të gjitha vënë në paqë, rritja e pagës duhet bërë graduale, duhet bërë nga burime të qëndësishëm ekonomik dhe jo nga rishpërndarja e të ardhurave, sepse qeveria vërtet rrit pagën minimale, po për sektorin e saj, sektorin publik, ajo ka para tona të taksa paguzve që ka arrogancën t'i përdori me mandatin që ne i kemi dhënë, kur e kemi zgjedhur si të doj. Ndërsa biznesi privat është biznes, dhe në biznes ti është rregulli numër 1 të ardhurat do të ndajë të shpenzimet që të ketë fitim, ndryshe mekanizmi i biznesit nuk funksionon. Duke rritur shpenzimet, se rritja e pagës është shpenzim, duke i shtuar kësaj rritje dhe rritjet e tjera që kanë ardhur, rritja e çmimeve, të lëndëve të para, të shërbimeve, të energjisë, të karburanteve, rritja e pagës sjell rritjen e kontributit të sigurimeve shoqërore, shëndetësore, të cilat janë gjitha barë për biznesin, kuptohet që ai e kput biznesin. Biznesi është kontribusi kryesor në rritjen ekonomike, nuk është sektori shtetëror. Por këtu në Shqipëri të gjitha lidhjet, ndërlidhjet dhe fenomenet natyrore janë të përçudnuara dhe efektet e tyre janë të çuditshme. Dhe unë e përmend gjithmonë këtë shembull të The Guardian, të gazetës së famshme, e cila tallej me masën e inflacionit në Shqipëri në kohën e krizës kur gjitha ekonomitë e zhvilluara ju vajti temperatura inflacioniste në qiell, thoshte ekonomia e drogës e bëri një luajti një efekt ose të regoj një efekt pozitiv dhe e fuste në thonjza në Shqipëri, vëndi ku inflacioni nuk u rritaj sa në ekonomit e tjera. Pra, ne duhet të shkojmë drejt një ekonomie e cila rritet ose bie për efekte të vërtet ekonomik dhe faktor të cilët janë të qëndësishëm dhe të parashikushëm. Jo nga faktor të cilët deformojnë tregjet, deformojnë rritjen ekonomike dhe në Shqipëri gjithçka është e shtrenjtë, lulëzon sektorin ndërtimit, por njerëzit janë të varfër, nuk kanë mirëqenie dhe rritet varfëria. Po do shikojmë shifrat që do prodhoj statistika në lidhje me varfërinë, sa do të jenë vitin që vjen, për shkak të gjithë këtyre krizave dhe deformimeve që ka ekonomia jonë. Por përveç rritjes së pagës minimale, një tjetër premtim dhe angazhim i kësaj qeverie është edhe rritja e pagës mesatare në nivelin 900 euro. Tingëllon të utopike, por jo deri në momentin kur kryeministri e bëri fakt kryer që do nis prej muajit të prill. Është një rritje gati dyfish duke pasur parasysh pagën nivelin e pagës mesatare deri në sektorin publik. Këtë mos harro ta thuash. Në sektorin, po, sigurisht, në sektorin publik. Por që është një lloj presioni në thonjza edhe në sektorin privat, se do duhet që të shkojë patjetër në këto nivele. Sa të mundur e shikoni, ka qenë thjesht një premtim, mund të realizohet edhe çfarë kosto apo efekti do të kishte kjo? Pjesërisht ai ka filluar ta realizoj. Rritja e pagës, qoftë edhe në sektorin shtetëror, përsëri është një gjë pozitive për ata që e përfitojnë këtë rritje page. Po mbi çfarë bëhet? Paga mesatare është një pagë e cila përdoret si tregues për të prodhuar statistika për ekonominë shqiptare në tregun në brenda Shqipërisë dhe jashtë saj. Dhe ajo do të jetë një shifër e cila do të duket sikur përmirëson, por në fakt përmirëson vetëm shifrat. Por realiteti cili është? Ne këtu jetojmë të gjithë. Në sektorin shtetëror ai mund të rrisë pagat, sepse ai nuk prodhon dhe nuk ka fitim ose humbje. Ai ka sasitë e taksave që merr nga sektori privat dhe nga individët apo aktivitetet të tjera që mund të sjellin të ardhura, dhe këto të ardhura i shpërndan. Politika e shpërndarjes është ajo karta me të cilën ajo del në qeverisje. Për çfarë do t'i përdori? Do t'i përdori për të mira publike, për shkolla, për shëndetësinë, për infrastrukturë, apo do t'i përdori të rrisi pagat dhe këto të rrinë në ato nivele ku janë. Kështu që ajo e ka kollaj dhe mund ta bëj këtë. Është flusk
propagande, propagandistike. Nuk është rritje mirëqenie dhe vërtet një zhvillim, një rritje ekonomike që vjen nga ekonomia reale. Prandaj, këto lloj premtimesh mund të bëhen, por nuk ka vend në botë që i dyfishon apo i trefishon pagat me një të rënd të butonit, vetëm në rastet kur gjen rezerva ari apo rezerva nafte që në moment mund të vinë të ardhura. Ndryshe ato duan vite, ato duan politika ekonomike, fiskale, monetare, duan investim në burimet njerëzore dhe kompleksi tërë këtyre masave, reformave dhe bashkëveprimit të gjithë këtyre aktorve mund të sjellë rritje ekonomike, mirëqenie të ardhura të cilat vërtet mundësojnë këto lloj rritje. Sepse ne do ta shikojmë më vonë, shumë shpejt kur të prodhohen statistikat, se çfarë do të sjellë kjo, në qoftë se fjala do të mbahet, po unë them që do bëhet kapërcimi, do bëhet deformimi, edhe këtu se ja, skalon një vit, fillon fushata për zgjedhjet e tjera, dhe këto zgjedhjet çdo 2 vjet që kemi ne, herë lokale, herë qendrore, na mbajnë gjithmonë në një ekonomi fiktive, flusk, ku gjithçka bëhet për të dukur sa më mirë para elektoratit. Shpresoj që elektorati i varfëruar deri në maksimum dhe i coptuar, i ikur, i syrgjynosur, më në fund të ndërgjegjësohet dhe ta kuptoj që nuk është kjo zgjidhja. Nga ana tjetër, normat e inflacionit kanë përgjatë muajve të parë të këtij viti, kanë pësuar rëndin, duke pasur parasysh nivelet që u shënuan në muajin tetor, ku kulmoi në 8.3% norma e inflacionit. Muajt e parë kanë sjellë rëndje, por megjithatë çmimet për produktet e shportës, për produktet bazë vijojnë të larta. Si e keni parë mbështetjen e ofruar nga qeveria përgjatë kësaj periudhe krize? Edhe gjykoni që duhet ketë një paket të rembështetëse për kategoritë në nevojë duke pasur parasysh që këto çmime, pra çmimet për produktet e shportës vijojnë të jenë të larta? Po, ne jemi vendi i fundit në Evropë dhe në rajon. Në rajon më të mirë se në Evropë dim që jemi larg. Përsa ju përket paketave të ndihmës dhënë shtresave në nevojë apo për masave me të cilat janë lehtësuar llojet e ndryshme të krizave, ajo e tërmetit, ajo e pandemisë dhe kjo e fundit e lufta që solli krizën e çmimeve dhe të inflacionit, kuptohet. Që inflacioni u rrit gjithandej, po është e vërtetë, dhe ne patëm efektin, pra barti ekonomia jon efektin ndërkombëtar. Por e mbështetur nga prurjet jo formale dhe nga fenomenet negativ që i përmendëm pak më parë, ne e patëm pak më të ulët këtë se sa vlerat e inflacionit në vendet e tjera. Inflacioni gjithmonë ka një... Ishim me shifra... Dyshifrore, po sa më e fortë ekonomia, aq më shumë e ndjen atë, kështu që normale. Dhe shumë e lidhur, ato janë ekonomi të cilat bashkë veprojnë në shumë dimensione dhe në përmasat më dha me ekonominë botërore. Për shumë, është thonë dhe ky fakt shpesh, edhe unë vete kam përdorur, që energjia, që këtu tek ne themi unë bajt konstant, ndërkohë kur në vendet e tjera çmimi i saj u rrit shumë, tek ne s'kishte si të rritej shumë, neve 85% e prodhojmë vetë. Është energji uji, është energji e lirë, kështu që s'kishim si të ndikoheshim. Ai 15% që prap neutralizohet nga vlera me të cilën shitet, se shitet shumë shtrim nga sa prodhohet. Kështu që shteti e ka, se është dhe pronari i prodhuesve, i shumicës. Tash një pjesë e mirë gati gjysma janë bërë edhe privat. Kështu që bartja e këtyre... Ne morëm dy anije, dy tecet në vlorë për energjinë, ndërkohë që nuk janë bënë asnjë ditë në punë. Tecet të cilat na kushtojnë 94.000 euro në ditë, një faturë totale gati 72 milion dollar për 2 vite. Pikërisht ky është keq. Keq menaxhimi i paras publike dhe mos ndërmarja e hapave të koordinuara dhe të llogaritur afat mesëm dhe afat gjatë. Në momentin e parë, kur nuk dijej se si do shkonte kriza energjetike dhe nuk dinim se ne varemi shumë dhe nga moti, si do na shkonte puna me prodhimin e energjisë, se mos patja e rreshjeve na e ul sasinë e prodhimit dhe në një farë mënyrë na rrit varësin nga energjia që marrim nga jashtë. Në momentin e parë, kjo lloj masi ishte e justifikuar, por kontratat për marrjen e këtyre barxha, ju thon këtyre teceve lundrus, s'duhet ishte bërë me këto kushte që do të thon të shokojnë, të çuditsin. Për te i kostos ambientaliste që justifikojnë nga nevoja për energjinë, nëse do të kishte një kështu blackout
total, një pamundësi për të gjetur energji nga burime të tjera. Kështu që dhe kjo është një keq përdorim i buxhet i parës publike, sepse u pa vetëm afat shkurtër dhe në nxitim u kalua në këtë masë. Unë bajmënd në qeverisin Berisha dhe ne në vitin 2005-2006 morëm pushtetin kur ishte errësirë. Dhe motoja u qeverisës në ato moment ishte më mirë një energji e shtrenjtë se sa errësirë, sepse është kosto për biznesin, kosto për popullsin. Dhe u studiua mundësia e marjes së këtyre barxhave të teceve lundrus. Ishin shumë të shtrenjtë dhe u gjetën alternativa pak këtu, pak atje, një tec i vogël këtu, një prodhues dhe aty lindi dhe iniciativa që ta hapej tregu për prodhimin e energjisë dhe për privatët dhe këto hidrocentralet e vogla të demonizuara nga opozita atërshme, opozita e sotme, janë ata që prodhojnë nga të gjysmën energjisë sot dhe na lehtësojnë kostot e energjisë individve dhe bizneseve. Kështu që dhe doja të thoja që inflacioni hecën me cikle. Ngrihet, ulet, ngrihet, ulet, pra nuk mund të jetë gjithmonë i drejtë dhe ka kriza të tilla, siç e pati edhe mbar bota, dhe pastaj inflacioni shkon poshtë, po dhe i mbështetur nga masat e qeverisë. Përse përket shtresave në nevoj, ato se zbën duhen mbështetje, sepse numri i të rënve në varfëri, i popullsisë që ka rënë në nivelin e varfërisë, është rritur pavarësisht, se nuk është bërë publik, dhe këto ne e bëjmë llogarin vetë pa laps me hamëndje. Pagat kanë qënë 300.000, 30.000 lek, që janë pagat e gati më shumë se gjysmës së popullsisë, kështu që çdo rritje çmimi, pra inflacion në to, ndihet dhe e bën atë sasinë e parave dhe mundësinë e blerjes së produkteve shumë më të ulët. Pra e lëvizat nga kufiri i varfërisë e kalon në varfëri. Prandaj këto kanë gjithmonë nevojë për mbështetje dhe kontroll të ndihmës sociale dhe të mbështetjes që i jep qeveria. Por ajo që duhet të theksuar më shumë është që kjo qeveri duhet të marrë masa afat mesme dhe afat gjata, të përmirësoj klimën e të bërit biznes, të forcoj të lërë bizneset e vogla, mikro të vogla dhe të mesme të forcohen të rriten, pastaj të vendosi dorën e hekurt mbi to dhe të shtojë taksat dhe tatimet për të rritur sasinë e grumbulluar në buxhet. Dhe po të shikojmë inflacionin. Ka qenë një shqetësim edhe nga dhomat e huaj. E tregtisë. Në vendin tonë. Është e vërtet. Dhe pikërisht me këtë nuk është marrë qeveria. Pse? Sepse për fatin e saj, inflacioni i solli shumë të ardhura në buxhet. Të ardhura që në një pjesë, në një masë të mirë, duhet të rishpërndaheshin në favor të tyre, bile dhe në favor të bizneseve për t'i ulur kostot dhe për t'i larguar ato nga falimentimi, se falimentimi i tyre është një reakcion zinxhir që fund-fundit popullsin prek dhe qeverisin e tyre, sepse ju sjell probleme, po me verbërin dhe me optikën të zgjidh momentin të kaloj, të hedh, të keqen dhe pastaj të bëhet ç'të bëhet, se do të gjej një gjë tjetër. Kjo mundësi ka sjell këtë situatë. Faturat e arbitrazhit. Ato sa mund ta dëmtojnë le të themi. Po patjetër që e dëmtojnë, se është si një para që ti të duhet për të mbështetur të varfrit, për të ndërtuar rrugë, siç e tham pak më parë, për spitale, për shkolla, për të përmirësuar çdo lloj infrastrukture dhe shërbimi që i ofrohet popullsisë. Por ndërkohë do duhet shkojmë për kohë do shkojmë të cilët preken nga vendimet arbitrare të qeverisë. Tamam arbitrare të pastudiuara dhe kapriço të momentit apo tentativa për skema korruptive, kuptohet. Kështu që këto janë një super kosto që s'ke çartuash që dhe pse qeveria deklaron në mënyrë arrogante, gjë që se bëndot që unë nuk do t'i paguaj, sepse kur shkon në arbitrazh ndërkombëtare ka masa dhe sanksione, pra që të detyrojnë dhe të gjejnë mundësinë për të t'i marrë bllokimin, po. Çdo ditë po nesër. Bllokimin e llogarive bankare në atje që ne kemi jashtë dhe ajo që thatë ju, sa më shumë kalon kohë, aq më shumë rritet interesi që duhet t'i paguash atij që ja ke borxh, që ka fituar. Dhe aspekti i fundit ku duat ndalem është mbi ndryshimet e bëra në lëndë ligjit për tatimin mbi të ardhurat. Janë përfshirë në skemën e tatësimit profesionat e lira, tatësimit do të njësë prej janari të vitit të ardhshëm. Nga grupet e interesit nisma është parë, nuk është mirë pritur, le themi, me argumentin që fion pa barazi dhe nxit evazionin fiskal. Është e vërtet që
të prekurit kanë gjithë të drejtën të ngrenë zërin dhe të kërkojnë, si të thuash, shtyrje të kësaj situate për ca kohë më tepër, që ata të mund të forcohen dhe të kenë mundësi të paguajnë taksa dhe tatime më të larta, tatime më të larta. Po nga ana tjetër, si financiere, nuk mund të mos e them që përjashtimet nga skema dobësojnë sistemin tatimor dhe rrisin pabarazim. Pabarazi kjo tashmë prezente në sistemin tonë tatimor. Kështu që përfshirja e tyre, unë them, mund të ishte bërë në një kohë të dytë, ose ta kalosh në rasin ideal, ti futesh të gjithë në skemën e tatimit dhe të gjesh mënyra të tjera për të mbështetur dhe për të ndihmuar ato biznese shumë të vogla apo profesionistët e lirë, të cilët kanë nevojë për më shumë të ardhurat, sepse ne jemi në këtë dilemë që jemi një ekonomi shërbimesh, jemi një ekonomi që nuk kemi të zhvilluar sektorët prodhuesit bujqësor, të cilët kanë produktivitet dhe me anë të produktivitetit ndikojnë pozitivisht dhe ndihmojnë rritjen ekonomike të qëndrueshme. Kështu që nga kjo pikpamje, qeveria duhet të shumëfishojë përqendrimin, vëmendjen dhe fantazinë dhe iniciativën për të krijuar klimën e biznesit që këto biznese të mund të shtohen, të forcohen, të rriten. Nga ana tjetër, nevoja për të ardhurat është, kuptohet, shumë e madhe, sidomos në një vend të varfër si Yni. Por dhe qeveria ka në dorë ekuilibrin, për atë zgjidhet dhe zotësia e saj pikërisht këtu qëndron. Sistemet tatimore nuk në gjithë botën nuk preferojnë përjashtime dhe po ta vini re, Banka Botërore, FMN-ja, këto organizmat që kontrollojnë shëndetin e sistemeve ekonomik dhe financiar në përvende të ndryshme, gjithmonë theksojnë jo përjashtime nga rregulli, jo përjashtime nga rregulli. Por zgjedhjet, politikat me paterica për të qëndruar në pushtet, që ndërmarin qeverisjet tona, njerë fusin një grup në sistem tatimi, njerë nxjerrin një tjetër. Dhe kjo bëhet vetëm për efekte elektoral. Tash i mbaroi ky efekt dhe këta të lënë më njan, kërkohen të futen në sistem. Por që të futen këta në sistem, duhet ripar sistemi dhe të vendoset barazia dhe bizneset e mdhaja të cilat paguajnë për fitimin vetëm 8%, tatim dividendi më fa, për dividendin 8%, këta që janë shumë të vegjër në krasim e ta, janë të pa krasushëm, dhe ne rogtarët që na kapin fashat e rogave të larta, paguajmë 23% vetëm për të ardhurat nga paga. Shto sigurimet shëndetësore dhe shoqërore, ato shkojnë në 35-38%, ku ta diun se çfarë. Dhe kjo çfarë bën? Kjo bën gëryerjen e klasës së mesme, që është klasa që konsumon dhe ndikon shumë në rritjen e konsumit, bizneset e vogla të cilët zgjidhin problemin social të punësimit dhe njëkohësisht të një pagë të fituar me djersë dhe të zvoglimit të shumës për që i duhet buxhetit për ndihma sociale dhe për shtresat në nevojë. Pra, është një, si thuash, një kuadër shumë i madh që duhet konsideruar kur ne ndërmarrim një politikë apo një tjetër që nuk më duket që e vë kaq shumë ujë në zjarr qeverisja, por niset vetëm nga interesat e çastit të momentit dhe fushat elektorale, apo më duhet ta bëj këtë kolpo dhe e bën. Zonja Butolli, unë ju falenderoj. Kënaqësi që ishit me ne në hapësirë të intervistës.